Ja, mos vet për neve. Kuku, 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 kuku. Mos vet, qaq. Ha, bre grue, qa ki që pa kukat, kuku, kuku, çka bo? Qysh bre mos me kukat? Për çka e mu Remzia drejtorin e shtini mrena? Tut në ati njeri ata që tashti ku me di çka e shtin ato. E ja marrin inati nusës. Po shuj bre se e njoh nusën tënë shumë mirë, s'kanë qa me thonë për ta. S'kanë qa me thonë për ta. Pse s'shkojshe me hi mrena ti me to? Masi e pe që shkoj te Remzia. Po ajo duhet me më thonë, hajde se kom mësafir. S'u shkoj në shpi t'huj, pa më thirr. Jena do tash. Që më bebi gëtu që to? He po sherri shkon. Kjo ardhje e drejtorit, kuku mos vet për neve. Çka je tu thonë, nonë? Pse as po doni me prua, çka? Po vëllojnë, as unë nuk mujsha mi thonë, mos hajde. Ju që doni nuk e bi, po... Aj majmuni juve ka lypë. O e reja jeme, nuk e ka nona për ata që e ke pru ti drejtorin. Po drejtori pi këtuhit si u dal, Remzia nuk dhe e ka nalë e ka shti mrena. E po tutna i bi Selvia nuk e lem pa fol diçka e po ta bojnë sherrin ty. Qysh bre? Drejtori u shku te inxha Selvia? Që tash e shajo? Nuse, unë qëtu. S'po shko kërkun. A i dini që ka burra ke shpi? Apo menon që veç n'grohë meta? Në kohë me shku e ka burra këtu ku shkon. Jo ti. Se unë jam hala zot shpije. Unë hala kulla në këtë shpi. Se met me qitë.